dhe sot vjen për të më rrëfyer historinë e saj. E mirëpresim bashkë zonjën Elheme Reka. Përshëndetje! Mirë se erdhe. Knaqësi me të pritet, dashur. Faleminderit për kohën. Gjithashtu. Hajde po rehatojmë, kjo është vendi për ty. Si të kam sot? Mirë? Mirë, faleminderit. Mirë shumë. Janë në punë me orare të cilat e din sakt sa përfundojnë, apo nga njëherë nuk i dihet edhe kur mbaron ajo dita jote në punë? Jo, dhe na puna jonë është pak me orare të përgatitura paraprakesh, dhe të koordinuara mirë, cilat na i dim sakt kur i keme dhe qyshse. Punë tjera, cilat mundën më na ndryshu agjendën, janë punë tona, që nështë i bojmë jashtë ati profesioni. Kjo ka qenë. Ky profesion të cilin ju e ushtroni tashmë mbi 2 dekada dhe për të cilin do doja që në minutat në vazhdim ta tregojmë atë sa ty të lejo dhe atë sa ti do të ndash me ne nga eksperiencat që ke pasur, por të të bëj një pyetje në krejt në fëmirin tënde të hershmes një vajzë adoleshente, a ka qenë kjo një ëndër e jotja që ti ta kesh një mision, ndoshta jo specifikisht me mjekësim, por një kahje të tillë që tu gjendesh pranë njerëzve në nevojë? Si fëmijë mbaj mend që si fëmijë të urrit, një fëmijë që kam qenë pak fëmijë më i llastuar, fëmijë i vogël, gjithmonë rritesh në ëndra shumë, edhe ëndra gjithmonë janë ato të cilat neve na japin shumë kahje, po ma vonë shkon njeri tu i kanalizu ato çka don. Unë fillimisht më thonë që këtë profesion e kum zgjedhur pa motrën time, e cila ishte atëherë në shkollë mesme në Ali Sokol, dhe kur vike në shtëpi më tregojke se si bëjshin ato praktikat. Tash gjithmonë ti po ta ndjenja ti jesh më solidar, ti jesh më human, ti ndihmosh tjerëve, dhe kështu ka qenë ajo mënyra ime kur kam vendos të jem të ardhmen një infermier apo një punëtor shëndetësor. Edhe gjithçka më me thonë që ka fillu piknisja ka qenë që aty. Normal, të urrit kemi pas mendime të ndryshme. Kena mendu të jemi ndoshta edhe kombëtare, ndoshta edhe si ju një moderatore, apo diçka ngjashëm, po të urrit njeri e i kanalizon ato çka don. Kur flasim për këtë kanalizimin, di që një nga periudhat më shënjuese tuajat për profesionin që ushtroni tash e sa kohë, ka qenë edhe periudha e luftës, a? Ajo ka qenë pjesa me ndjeshme. Si ka ndiku ajo periudhë në formimin tënd, në gruan që je sot dhe në profesionisten që je sot? Besoj që neve, jo veç mu, po nështë një pjesët mirë të popullit tonë, na ka bo më ndje dhe më të fort. Do të marrësh guximin dhe të jepsh jetës kahje. Unë në atë kohë kam përfundu rasisht ka qenë gjithë shka ka ndodhë, se kur nuk dihet ka në kanë qitë dalë të luftës. Në fillimisht e kryta 95-96 infermierin dhe u angazhova edhe unë edhe motra në Nan Terezën që ka qenë atë shoqata humanitare. Nuk di nëse për ju kujtohet, ajo ka funksionu shumë mirë para lufte. Kemi punu si infermiera aty. Pastaj një vit këm punu edhe si mësimdhënëse në fshatin e lindjes, pastaj ka ardhë periudhë, po, Stanovs. Edhe pastaj ka ardhë kjo periudhja luftës ku na im detyrimisht jena është dashtë më shkëput prej punës. Se do të thotë ka qenë rrezik, nëse na mujt asë më punë me shku, dhe pse ka qenë me lagje nuk ka qenë shumë largë. Pastaj na ka ardhë periudha luftës që na kena përfundu me refugjatët në Shqipëri, ku ka qenë pjesa më e dhimbshme jona, se e dina krejt në për çfarë etapa kena kalu. Fatmirësisht familja e ngushtë ka shpëtu, por nuk kanë shpëtu edhe të tjerë të rretit. Kështu që unë thëmë na ka bo ma të fort. Në rënd të banë, se më lejohet i kësha falenderua ta njerë që na kam pritat. Shumë kam bu për një. Mbani kujtime dhe kontakte akoma? Po, sa e të shkoj në atë pjesë edhe nuk i takoj ndjenë keq. Shumë, se shumë na kanë mirë pritë. Na kanë bo më ndjesë në shpitande. Dhe të është tjesh jashtetit, pa prend, veç me motrat, të ndjesh e humbur, mos shpresosht të kthehesh në vendin tanë, të mos i takosh familjarët, babën, vllaun, ka qenë që jam e dhimbshme. Prindrit kanë qenë po tua? Jo, është totalisht e mirë kuptueshme, me as mos e vritme. Ne jemi ndalë, po thëmë ndalë të luftës, na qunë në Gjakov, ati kam 2 motrat martuara,
Edhe pastaj prej aty kemi përfundu në Shqipëri. Po kemi shpëtu mirë. Në fatkeqësi kemi shpëtu mirë, se plot se kam pas fatin tonë. Pas sa kohë është u bë ribashkimi me pjesën tjetër? Në qeshor. Masi ka përfundu komplet lufta, një e mirë që për mes vllaut dhe motrës në Norvegjina kena marrë vesh që baba nana janë mirë edhe vllau. Kjo ka qenë gëzimi jonë. Deri në atë moment s'kishit informacion as ku janë? As ata për një, as ne për ata, po si do që tjetë, po thomë në ashtë është keqë që në tjeva kështu, po se njerëzit kanë kalu në për etapa dhe më të ronda, po shqyqër zoti kemi shpëtu. Kaqë. Shqyqër që sot kemi dëshmitar akoma të gjallë të kësaj periudeje, sa të erët, por edhe shumë krenaret vendit tonë, sepse kur vite do të kalojnë, atëhere historia do të mbetet veç për të lexu, edhe nuk do të kemi më njerëz që e tregojnë këtë përjetimin real nga dora e parë. Kështu që këto emocione janë një mix i asaj që ju keni përjetu dhe asnjëherë s'është gabim ti shpërfaq. Në fundja ky është realiteti që e ka kalu populli jonë shqiptar. Njerëzit e na nuk kanë pas mundësi të merren me traumën. Ta shumë për e lidhe dhe me profesionin. Une ka shumë herë mendoj në mos të kisha përfundu si infermiere në klinikën e psikiatrisë, val i thëmë vetës, a kësham ri me te i kalu traumat që i kemi pas. Po thua që të kanë ndihmu shumë edhe pjesa dhe përgatitja jote në kalimin e të traumave tua personale. Definitivisht, se na i kemi nda aty. Na kemi qenë kolektivi pas luftës, tu i gjetë edhe ata që kanë punu gjatë vadim para konfliktit të shpërfaqën kur veç edhe filloj lufta. Edhe na i kemi nda gjatë gjithë kohës përvojat. Tu njës që punaj aty që nga pas lufta, gjithmonë kur konsultohem edhe flasim me profesionist të na që janë mjek psikiatra, ata këshillojnë, jo veç ne, po të gjithë, çdo traumë që kalohet në jetë, çfarë do të qoftë ajo. E vetmja zgjidhja është mu te i kalu duke e ri përsërit, duke fol për ta, duke ndame të tjerët, se çdo ndamje është lehtësim për personin që ka kalu në për to. Kështu që kjo na ka ndihmu. Do të kena nda me familjen, i kena nda me misht, me kolegët, se cili. Përvojat e veta, normal. Pra nuk qëndron ajo teoria që thuhet nga njëherë, mos e fol më shumë, mos i jep zë më shumë, se të dhemb ose bëhet më e madhe se ç'është. I këshilloj. Kjo është prej përvojës, po e flas, edhe tu nis prej punës që e shohemi aty. Beson Zot, çdo përvojë e jona, qofte mirë, qofte keqe, sidomos këto me traumat të mëdha që janë të dhimbshme, gjithmonë më lehtë kalohen dhe prej momentit kur ti fillon me nda me dikën. Normal, duhesh të zgjedhësh njerëz. Se mas mirë është zgjedhës profesionist. Unë i këshilloj njerëzit të trokasin na derë. Të vinë t'ju thoi njerëzve, kam nevojë për me fol me ty. Unë i këshilloj, ka të shkoj. Jo vëshën këtë emision. Ka të shkoj. Tu unë nisë prej punës që e baj. Prej punës që e kom boni kome student. Edhe e baj, vazhdoj me e bo. Prej gjithë ka të shkoj. Prej kolegëve të minë fakultet. Se ajo derë është e haptë për krejtë. A ka në akoma qytetarët ndroj që të trokasin në këtë derë të klinikës e psikiatrisë, pikrisht nga frika se si po shihen nga të tjerët, nisur nga familjarët edhe shoqëria. Patjetërisht. Ta thonë këtë, ta shprehin? Ata kure në qofë se thojnë, kanë me thonë në momentet kur veç ata e kanë te i kalu. Jo para prakesht. Jo për para. Kjo është një emet e jona për shkak se... Qyre, unë e shoh dhe anën tjetër. Na jemi ende një popull ku jetojmë me socializim më të madh. Dhe kjo është e mirë. Ata na duar trokasin për këta, që kemi familje, kemi vëllezër motra, daja, halla, teze. Po, në kësi raste, gjithmonë e bona një përafërsim, një prelogaritje duke artu, me ndua, vedin, që sa munën me konë njerëzit të stigmatizuar. Kur në qofë se unë i një ka familja anës tema dhe e bashkëshortit nga 50 vetë, në qofë se përvojën time që e kam një kriz të vetdijes, apo ndjenjes tem shpirtënore, komendo me 50 mitë, edhe 50 ka ana bashkëshortit, do të buhen edhe nga 50 të tjerë që kanë më marrë vesh për qkaqë. Në momentin ku i kjo të më reflekton të vetja, unë dashta një stigmatizim e kom fillimisht nga familja. Do thot, kështu shkon rrethi,
pastaj shkon nga shoqëria, nga momenti, nga vendi ku punon, nga vendi ku je apo e kryen një veprim cili do qoftaj, edhe në këtë pjesë na duhet me punu shumë. Unë kom qef në odhonë mundësia me punu me, sidomos me shtresat që janë të urrit. Mos me gjyku tjetri. Mësojmë të ndigjojmë deri në fund. A mund të daloj vetë individi, zonja Elhime, kur e ka nevojën për të vizituar psikiatrin? Besoj që po. Apo nuk... Në Fakti gjendjes nuk i jep atë vëmendjen e kthjellët që ta kuptoj se ka nevojë për një trajtim psikiatrik. Shiqo, te na ka sëmundje të ndryshme. Nuk është veç ajo faza terminale kur ata veç se kanë ikë prej realitetit. Na në këtë rast pi referona kur një sëmundje ka fillu me ataku, që është sëmundje psiqike e cila personi veç se e vrin në vetën e vetë që ka disa ndryshime. Në mendime, në perceptim, do të thotë në vetë gjykim, do të thotë këto gjana e sheh që diçka so mirë. Ose me fjalë tjera shprehen. 2. Kur familja e vrin që të sjelljet e ai kanë ndryshuar. Do të thotë kjo gjithmonë neve do të më na tërheq vëmendjen, ky sens se më fal se prekin është as është. Do të thotë duhet më na tërheq vëmendjen që diçka ka ndryshuar sjellja dhe kjo sjellje nuk përket me normalen. Gjithmonë është unik. Se ndryshojnë sjelljet për njeriut, për individin, një difet. Nuk do të thotë që kredu na mi pas të njëjta. Në qofë se që të dy sene na kena mri mi po, vrehet që diçka ty dush mi thonë, në mos ta thash të thuja. Qofë se ke mri me folë, thujtë po mduke që diçka nuk. Ashtu që ndru me ty, provo mu hap me mu si familjar, si prind, si motër, si vlla, si qka do që je. Në qofë se ke mri me që e ke mri ata të parë, në hapin e parë. Këshilla e parë, unë e shoqë është në network Prishtina. Jo me andarësu me veç, ka njëherë kom qef me ju shkru njerëzve kur gjypin ndim aty. Edhe shkrynë shpejt ku mu i me shku, një pari sen që ju thëm njerëzve, nuk keni nevoj me shku në për klinika private. E kemi një institucion që funksionon shumë mirë. Për çdo ditë të zotit, ditë pune i kemi ka 3 psikiatrat të cilët kryjnë vizita specialistike. I kemi ka 2 psikolog të cilët mbajnë seanca të vazhdueshme për çdo ditë. A përmbushin nevojat këta të besoj me siguri që me nivel Kosove? Po jo, kjo se kjo nuk është veç në nivel Kosove, se shumë mirësisht kemi edhe psikiatria në për region, nuk është vetëm te na në Prishtinë, po për pjesën që vinë te na po flasë. Unë i thamë, drejton ju institucionit shtetit, shqyrë zotit e kemi, i miri i keqë, që fare do qoftë, e kemi një derë me trokit, kërkon ndihmë aty. Jo të shkosh, e tjetë dera e fundit ku kërkohet e na, se shumë herë po kalohet ajo faza e fillimit ku na mundëm me bu ma shumë, si që po bojnë në fund. Këtë sen kom qef. Kam përshtypjen që është pak si pasoje mos besimit shumë të madh të institucioneve publike të shëndetësisë, të cilat me të drejtë në bazë të rasteve të tjera, të reporteve të tjera, pastaj mund të atakohet edhe ndoshta, edhe kjo, gjithçka mund të të qenë. Cilat mosha konsideron që, ose nga përvoja juaj, të flasim nga ajo që ju, se 25 vite nuk janë pak, keni përjetuar shumë. Është logarit ata që kanë qenë 0 vite, sot i kanë 25, do thotë. Cilat janë moshat parafërsisht më të shpeshta që kërkojnë ndihmë në klinikën? Është zakonisht e kam nëse janë të mbrojt temën për master këtu në AB, në shkenca mjekësore, do thotë menaxhment shëndetësor. Dhe temën e kom marrë pikërisht për psikiatri, se unë e du punën që e baje dhe du me studiu për atë punë që e bojnë ana. Faleminderit mas pari që KUK-s, klinikës psikiatrisë, drejtorit e krejt aty në aty që punojnë, që ma kanë dhonë të drejtën, se pa ma dhonë ata drejtën nësë me kisha bo ato. E kom bo, në atë hullum tim më kanë dalë që mosha 39 deri në 20 vjetë që janë më të atakuarat, po e them, jo më të atakuarat, po më shpesh që e vizitojnë apo janë të shtrirë në klinikën tonë. Gjithmonë po flasë për rastet të shtrira, që kanë kërku trajtim të shtrihen në spital, jo për ato ambulantore. Po gjinia? Gjinia deri së fundmi ka qenë, gjithmonë ka dominu gjinia mashkullore. Viteve të fundit gogja është barazu. Kjo nuk do të thotë që nuk kanë qenë njëjtë me sëmundje, po më varet cilës gjini ju ka dhonë prioritet prej familjes.
Dhe të në qofë se vjen keq, se Po s'du thua me që më s'kan kërkon. pas mundësi me gjetë një përkraje nga familja dhe kanë betur pa trajtim? Zakonisht, një djalë mi usmu buhet ma alarmante, ju i pët, mu vjen keq se s'du me në që mu kërkon, po në Nëse bashkë është një asaj që realitet, sa do që është i hidhur edhe i të mërshëm, duhemi me thonë që me e mpush këtë fenomen. Jo, ka fillu me ndryshu shumë për t'i mirë. Do të thotë po, kërkohet ndihmë, si për djalin, si për vajzën, do të thotë në mënyrë të barabartë, i po gjithçka nga familja, kështu që kjo është një arsye. A sa i përket moshave në bazë të atij hulumtimit, këto mosha më kanë dalë, që më shumë të shtrihen në klinikën e psikiatrit. Në kretë vitet e tua të punës, kam përshtypjen që çdo vit ose çdo ditë në punë është një përvojë më vete. Është ditë e veçantë për të cilën ti besoj po të merrje një ditar edhe të shkruaje Shumë e rekomendu, beso. Nuk i zë gjithë ajo prej historive. Sa prej këtyre historive ose cila lloj ngjarje pa përmendur sigurisht emra, aq sa ti konsideron që mund të thuash në publik, është nga ato historitë që të ka prek edhe nga ana njerëzore dhe ndoshta me ditë të tëra ka ngel në mendjen tënde edhe të ka vështirësuar, si me thonë, edhe procesin edhe përditshmërinë tënde, sepse jemi në fund të ditës njerëz edhe nuk mund të jemi aq indiferent ndaj njerëzve që shohim përballë, kemi përballë dhe kërkojnë një trajtim. Rastet që më me cekë mas shumë të që më bojnë më ndje keq edhe cilëve ndoshta është dileme etike cilës nuk din edhe si mi u përgjigj. Janë rastet kur zakonisht po kërkojnë ndihmë te na, po e marrin, po fillojnë më përmirësu, po kur njëna pala, po tjetra po kërkon përgjigje prej nesh, a muj me vazhdu për shembull lidhjen me te, a mund të martohe, a është rrezik në qoftë se kjo bën fëmijë apo ai bën fëmijë. E këto gjana besojove që janë dilema, po janë aq të ndjeshme sa që ti del para një dileme që s'din se si mi u përgjigj. Këto janë të dhimbshme. Unë mendoj. Si ja bën raste të tilla, si i trajtojmë është fjala. Zakonisht këto gjana i bën psikiatri profesionist. Do thotë me ta ndahet çdo përvojë, çdo detaj, çdo na jemi infermier, do thotë jemi infermieria është pjesa e dytë e punës, do thotë niveli i dytë i punës, ku çdo informat që është e rëndësishme për neve na kuptohet prej psikiatrit referent në këtë rast. Dhe na përgatitin që na se si me u sjell me ta për kundër përvojës, për shkak se tash secili rast mund të jetë unik në vete. Do thotë nuk mund ta krahasosh, kundër pse mundet me të pas diagnozën e njëjtë. Krejt më varet në baza individuale se si e përjeton një individ. E këto raste normal mobilizohemi krejt. Do thotë provojmë një arrujt privatësi, provojmë ndihmë, i dhojmë këshilla, atë sa kemi mundësi. Nuk po e lavdroj vetëm, beso me modesti po e them me këtë. Veç unë mendoj që në atë klinik, për kundër perceptimeve, bëhet një punë e mrekullueshme. Se gjithkush let me gjykon. E dini vendin ku ndodhet, lirisht në të vinët na shohin. Nuk e mendoj asnjëherë që aty neglizhohet një rast cili do qoftë. Ndoshta ka raste të izolume, kur s'moj me fol në mënyrë të përgjithësuar. Po flasë për ka që për jetë përvojë. Nuk jam pak besoj. Folëm pak më parë për këtë përkrahje në familjes që është shumë e nevojshme për ata të cilët kërkojnë trajtim. A ka raste kur vjen dikush vjen edhe fshehur as i familjes dhe kërkon nga ju që kjo të jetë konfidenciale edhe nëse dikush nga familja tenton që të marrë informacion mbi gjendjen e tij apo? Po. Konfidenca është pjesa më sublime, mendoj, e trajtimit të një pacientit e na, për shkak se duhet mi rujt gjithçysh atij njeriu privatësia e tij, sepse është gjithçka në dorën e tij. Sido që t'jetë. Na nuk kemi të drejtë të ndajmë asnjë informat me të tjerët pa lejen e vet individit. Sido që t'jetë, arsyeja që ai ka ardhur. A e din apo se din familja? Kan apo s'kan informata? Deshti pacienti, apo klienti, se nështë është keq i referohem kështu, po në fakt unë punoj në klinik, apo ata janë pacient,
Do thotë, ndeshti ai, ndahet, s'deshti, nuk ndahet, 1. 2, ndahet vetëm në raste kur rrezikohen. Do thotë, unë kur kum studiu edhe këto, e kum bo edhe si punim, e thamë, sa është ka qenë punim, s'ka qenë seminarik, ku kum fol pikrisht për qëtë pjesën, në cilat rastet kemi të drejt të them, të thyhet ai konfidencialiteti. Kur rrezikohet jeta e tij, edhe kur rrezikohet E cila bëhet në bazë të vlerësimit. Gjithsesi në bazë të vlerësimit të ekspertëve, jo të vetëm timin si infermiere. Unë muj me plotsu, po nuk jam ajo që vendosi, po sido që tjetë. A keni pasur raste të tilla? Kur ekspertët kanë vlerësuar se jeta e duhet informuar familjarët edhe të thyhet ky konfidencialiteti mes jush dhe kemi pas edhe janë konë shumë delikate, cilat nuk isha pas qef mi ndase, mbjen kesh në rend parë, në rend dytë, ajo ka kalu tash edhe shqyrëzote që kam rrimu, izolu si rast edhe ajo në zgjidh problemet, po kemi pas, besë edhe janë gogja sfiduese. Dhe thotë na mundë me thonë gjithë ditën, veç ti dashte s'dashte, keme marrë një pjesë të asaj barës, me vete, për kundër që thu jo, kur dalë prej këtu s'ko me mendu. Nuk është ajo, se si jemi na njerës, a që shme thonë, një shkambë, ose një kuti që qelë derën, edhe kur dushe mbyllë. Jemi njerës. Ata që janë të varur nga alkoholi, apo droga, varësi të ndryshme, a janë të shpesht në vizitat e tyre në psikiatri? Kjo është pjesa me edhemshme. Unë me kolegte e ju organizojme edhe disa trajnime që i bojmë aty në kuadrë të edukimit vazhdueshëm profesional. Edhe na ato trajnime zakonisht në mesin e krejt trajnimeve se janë në temat ndryshme, cilat janë edhe ri përsëritje për neve, për infermierët e ri që vinë edhe për multidisciplinat që i kemi. Kemi fol shumë herë dhe shumë herë diskutojmë edhe shumë kisha dasht në qofë se më lejohet për kësaj studio më ju bo apel me na edhon mundësin që të mbahen ligjirata ose tema ose studio të organizohen me debate ku të rive tanë ju spjegohet në mënyrë të drejtë nga profesionistët e këtyne lamive që ka ndodhë me ta pasi t'ju hinë këtyne rrugve apo këtyne ujrave apo se besëm Zot është jetë e bresht. Nuk janë të e kuptu që auto ndodhë. Cila ka qenë musha më e re që ka ardhur për trajtim nga varësit? Dhe që ju ka shoku edhe duke qenë edhe vetë një grua është edhimshme me pas i gjendje? Që e pash edhe një intervjist pak marët ke drejtorit klinikës tonë, që a i bashkë folë për qatë rastin që jam të e mendone, ku me sigurim mendoj që për qatë rast e ka pas fjallën, ku flitet për një mosh 9 vjeqe. Edhe aty ka kërku ndim punëtori social, cilën e ka marë 9 bikqyrje pas një intervenimit të organeve të sigurisë në familjen e ti, dhe ku gjetën ndër të tjera që edhe ato e kanë fut në këto lojra, që kam i thonë të mere, apo s'pëdi se si me i qojtë. Edhe besto ka qenë momenti ma i ndjeshëm i moshëm. Tash po flasë kjo puni ka afërsisht 6-7 vjetë. Në atë moshë kom pas ko gjafëmiun tim të voglin edhe është defekt profesional kjo. Kur ti e krahason ato që ka eshe me atë fëmijun tënë në shpe apo vllaun apo motrën, e ndjesha vetën të isha subhanallah Zot me bo me konë. Që shtu fëmija jam edhe unë ku mujt me konë një nënë e ti abden, gjithmonë shkojnë ato mendimet negative. Kjo ka qenë më sfiduesja dhe beso që jemi angazhu e tërë klinika më ndimu. Unë shpresoj që a i tjetë mirë dhe e ka kaluat kriz. Ka më informacione për të? Nuk mbajmë. Zakonisht këta ju referohen institucionit, jo neve, po nuk di që nga kanë tregu diçka, po një që ka e mbaj men që nuk e di që ka qenë më të na më shtëli. Kjo po më jep një dozë shpresës që a i ka fillu më përmirësu. Se zakonisht janë edhe përsërit, sa den recidiv që mund vitë, e është pjesë e dhimshme për Kosovën. Unë i kisha këshilu gjithë cilën që të kenë kujdes me fëmijët, me krejtë. Kur po flasim për fëmijët, më përmende edhe këtë që mbase çdo nën mund ta bëjë në momentin që shet dikë të moshës së përafërt apo edhe krahason veten me nënat e tjera
duket se asnjëherë nuk ja del do të jesh ajo nëna perfekte. Nëna e përkryer. Ani pse unë mendoj që nënat shqiptare janë të jashtëzakonshme dhe këtë e kanë dëshmuar qysh prej kohësh në momentet më të vështira. Si je ti si nën dhe sa vështirë është këtë defektin profesional që ma përmende ta heqësh pak nga mendja në përditshmëri, në momentet kur fëmijët thonë, po dal me shokët, vënohem sot, po shkoj aty. Ku të shkon mendja ty? Ajo fjala u që dhe të shala më gjenë që ka me ndërnë nusja, jo nana. Ka pas bazë që e kanë thonë. Unë e fmiti ka me ndë i madhe është në të 20, ati vogli 17, kështu që janë të amanat moshën delikate, po shpresojmë inshallah Zote në ndihmon i shkojnë si derim që tash që shkanë shku. Mirë janë për momentin, po defekti profesional gjithsesi është transmetua dhe të na. Të ta, nisë prej vetës tem. Unë mundohen tash që me konë një këshilltare, por gjithë njerëzit që i takoj. Sonë ku motu shumë herë edhe me autobus, një kohë gjatë, të të në autobus në qofë se i kom taku, ata njerëzit më kom provu, qofë se më kanë drejtu me ju dhonë një këshill. Jo aqë më tepër, fëmijëve të me. Po një ku gjatë po të regoj, është pak për me qesh, po djallit të vogël, vjeti, kom thonë, ku je të shku? Ta po dalë të rërët, më të regoj, okej, thash që kujdes ku po rren. Kujdes që ka po merë. Unë e strikte. Po, edhe qysh me qenë pijet, po, thamam, shumë mirë. Apo, se për na qesin ata droga, apo, s'po ka nokla më na qitë. Ati, ti po më thu, qesin droga, dha nuk është ajo që ashtu e t'jeshtë, adin. Mirë, edhe për shumë mirë ma buni që më tha se pak të këshilojnë, adin, që duesh me thonë pritë ma ju. A të kanë bëndër e pytjet sikletshme, që të kanë vu kështu gëqa për disa sekonda në atë pozicionin si të përgjigjem, që ati them tash? Se fëmijët nga njerë din të befasojnë, ju nga njerë, por gëqa shpesh. Po, shumë herë kur këm dashtë në mi këshilu për diçka, ata e kanë ditë për i këse djali i madhe ka kry shkollë në mes me të mjekësisë. A i s'ka dashtë të shkoj, kë ka qenë defekti imi edhe i bashkëshortit tim, që kemi qenë të kësaj lamia dhe i kemi shty me shku, po si do që do në ndigjoj edhe shkoj. Edhe kër këm folën për nëjë diagnoz, në është edhe me bashkëshortin, me kode apo diçka në gjashëm, a i na i ka thonë edhe unë më këty. Shpedente, edhe në është në regullë kësan. Mamë, edhe unë jam mjekësi edhe na i mësojnë asë cilën diagnozë, edhe është bravo, më po më vjenë shumë mirë, për që në kom mendu që ju ende nuk i dini do gjana. Edhe në që shtu është ajo që rritët, mirë. Jam krejt në fund edhe dua sigurisht mirë njohja dhe falenderimi, është një prej gjërave më të shenjta që gjithë se cili i prete dhe ndjehesh mirë kur i merë ato mrapsht. A mban me ndo një fjali, ndo një mirë njohje, ndo një mesazh që ti ke marë prej dikuj që është trajtu, më parë që e ke njohur, e ke përcjellur për një kohë të gjatë gjendje e ti apo saj dhe në një gjendje të mirë ju është falenderu. Diçka që ju ka ngel në mendje, se sigurisht besoj këto janë të përditshme. Për çdo ditë, muj me thonë që muj me marë një qësi loj mirë njohje. Ma të mirat mirë njohje janë kur pas një kohë i takojnë. Dhe ata janë mirë. Dhe thëtë, kjo është ajo vlerësimi jëtë, ose i punës tane kur ta bon në një moment pa pritur nga dikush që ti para një ish kohë e ke trajtu, jo one, sa ajo është trajtu për këtë komplet ekipës, po edhe unë kam qenë pjesë e ati trajtimi, e që ajo është jo vesh ndjenje mirë, po më thonë dhurata ma e mirë e mundshme. është shumë e pavërtet kur njerëzit tojnë për mbushësh në qofë se dikush ta jep një dhuratë shtrajt, një diçka, ajo ku gjë heq. është pjesë materiale. Pjesën emocionale s'ta jep kërkush. Veç puna jote që e ke bo, edhe ai feedbacku kur e shet që puna jote t'u ka shpërbly. E kjo është e përçdoditshme. Asaj përket përvojave të cilat më kanë lënë bresa ky emisioni yt, sikur të kishte zgjatë edhe me orë, unë nuk kisha pas çka më thonë. Kështu peloj me kaq. Kom qef mi nda, mendoj që jam të mendime, të e mendu, shumë herë me bo një libër, të i përshkru të gjitha përvojat e mija në klinik, edhe në punën tem, të ju përshtat gjithmonë atyne që ka kemi drejt na me i shkru dhe me i fol, jo për tjetër, për asë një famë, veç ta përdorin njerëzin të ardhman.
se kjo është e mirë. Njerëzit do të me mësu, si kur unë që shko mësu prej dikujt kur ja kom njësë. Kur në këhjom ditë ku i bjen dera në neuropsikiatrisë. Kur më kanë thonë me shku atje që unë kom thonë, wow, që është do ta përballoj. E sot, në të mlutin edhe plot, ja, nuk maj, kjo është puna më e mire mund të shpë. Të inkurajoj për librin. Faleminderit shumë që ishe sot me mua, në atë si që të kisha. Inshallah që jemi për të mira gjithmonë. Uroj. Ju uroj për kritë punën që e boni. Shumë faleminderit gjithashtu. Miq, po ju lëm me marketingun, kthehem pas pak te ju.